Aktori Mirush Kabashi mund të marrë drejtimin e partisë Nisma Thurje. Aktori i njohur Mirush Kabashi mund të jetë kryetari një force të re politike. Megjithëse në gjendje shëndetësore jo perfekte, ai pritet të marrë përsipër drejtimin honorifik të partisë që do të regjistrojë Nisma Thurje dhe Rudina Hajdari. Aktori i njohur që prej vitesh mishëron revolt ndaj sistemit politik nëpërmjet monodramës Apologjia e vërtetë Sokratit, është bashkuar herët me aktivistët e Thurjes. Rreth një vit më parë, ai u përfshi në fushatën prezantuese të Nismës në gjithë vendin, që përfundoi me një takim të madh në Pallatin e Kongreseve. Ende nuk ka një vendim zyrtar, por një nga drejtuesit e Thurjes, Panajot Soku, la të kuptohet gjatë një interviste, i pyetur nëse Rudina Hajdari do të bëhet kryetare e partisë së re. Soku tha se nuk do të ketë kryetar, por nëse duhet për arsye dokumentare, do të propozohet një figurë e njohur, një artist që është bashkuar me vlerat dhe idet e Thurjes. Artisti i njohur që është pjesë e pandashme e Nismës është Mirush Kabashi. Aktori është tërhequr nga aktiviteti për arsye shëndetësore, por mund ta marrë përsipër përfaqësimin, për të dhënë kontributin e tij në sfidën ndaj klasës politike. Të pyetur drejtuesit e Thurjes nuk kanë bërë komente për një emër kryetari. Nuk duam të kemi kryetar në kuptimin klasik, por nëse duhet për çështje të regjistrimit në gjykatë DKQZ, do të propozojmë një figurë të nderuar, mundësisht nga fusha e artit, than ata pa specifikuar një emër të veçantë. Megjithatë, emri nga fusha e artit tashmë është shfaqur në të gjitha takimet e tyre. Nëse Mirush Kabashi do të bëhej kryetari i Thurjes, partia e re do të ngjante me lëvizjen 5 yjet në Itali, që u drejtua nga një aktor si Beppe Grillo kundër sistemit politik dhe sot është partia kryesore e koalicionit qeverisës.